Emri futbolistit Erjon Vuce ka di që lakot si një afrimi radhës të këvdhëznia, me sti dhe drejtuasve të klubit prano që ka patur edhe kontakte, por akordi duket të ende largë, lojtarje ka shprejur hapur dëshiren për të rikëthyrë në shkodër, pas aktivizimi disa vjeqar me ekipin e lachit, dhe po ashtu edhe trajneri cungu gjithnje ka pëlqyër si futbolist. Me gjitha të akordi me spalve duket të ende largë, arsua shumë e qartë, dhëvaznia ka nevoj aktualisht për përforcime në mbrojtje dhe në sulm, dërsa Tirana edhe bisedimet kanë gecur në vend, me gjitha të në ditet e ardhshme pritet një takim me sti dhe administratorit të klubit, Astrid Gjurezi, dhe Vaznia e kërkoj këtë futbolist një muaj më parë me insistim, për e i preferoj të qëndron të teklaci në këto rethana drejtuesit ku që blu Moren Hasanin, likën si dhe rinë kontratat me futbolistet aktual të mësfushës, si Tafili, Bardula, Krymi, Kalaja e Kruja, e po ashtu në kontrat janë edhe qinarje vecaj. Kjo do të thotë se kërë repart partë është imbi populluar dhe afrimi mund që mi vucajt, do të shtonte edhe më shumë hadhet për stafin teknik, sepse më tepër se gjysme e këtyre futboliste do të përfundon të në stol. Problemi nuk është vetëm ky, ekipi Shkodran po shemi interes tregun për të gjetur në një portjer, mbrojtës qendre, apo dhe sulmues, pika këto që ka nevoj për përforcime në këto kushte, ende nuk është shumë e qartë nëse Erion Vucaj do të firmos me vdaznin apo jo.